Postime provokuese Lediana Godec Rish. Fotoja e fundit që Lediana ka postuar në profilin e saj në Instagram ka qenë fotoja e frutit të pjeshkës. Madje Lediana ka shkruar: "Gjeni se çfarë është." Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Njëri ka shkruajtur, është pjeshk, ndërkohë Lediana i është përgjigjur duke thënë: "E di foton, thot çfarë është. Pyetja është what is coming, pra çfarë është duke ardhur." Çfarë ka dashur të nënkuptoj Lediana me frutin e pjeshkës, duke i lidhur projektin e saj të radhës të cilë do të publikoj për fansat e ndjekësit e saj me këtë frut? Nuk di më asgjë më tepër rreth projektit të saj misterios dhe diçka të bukur që ajo po paralajmëron gjithkohës që do të vi. Ne jemi shumë kurioz vërtet të dim se çfarë është, por kjo të besoj do të mbetet për të parë në storyt në vijim.